të thithërsim pronash, në aktivitete kriminale, dhe ky nuk pëson asgjë që ndron i patrazuar në kuvendin e Shqipëris. Kemi Fatmir Xhafin, të vërtetuar si njeri unë që ndimojt vlajnë të dënuar të fshije drecis italiane, deri sa e denoncoj opozita, dhe po kështu e ndimojt vazhdojnë aktivitetin e ti kriminal të trafiku drogës, si që denoncoj kolegu juaj përmes investigimit gazetaresk, dhe po kështu ndimojt partnerët e ti, ortakët e ti të dënuar vlezit Murataj, të trafiku që zbashku me Agron Xhafin, kolegu juaj, po thuaj se një përmes të tretën e lojave investigimit gazetaresk, pastruar parat e pistat drogës. Fatmir Xhafaj vazhdon të mbetet ministri i brendshëm. I vetmi ministri i brendshëm në Europë dhe në historinë e Europës me vllajën trafikant droge, i vetmi ministri i brendshëm në Europë dhe në historinë e Europës që si kryetar i Komisionit Ligjeve ndryshoi kodin e procedurës penale për të ndihmuar vllajën e tij të shpëtojë dënimit për trafik droge. Si kryetari i Komisionit Ligjeve, zvarriti ligjin e lojrave të fatit në favor të bandave të vllajt dhe bandave tjera që kanë shtënë në dorë industrinë e lojrave të fatit, siç është denoncuar nga opozita, nga ne, me emra, mbi emra, me fakte konkrete, dhe siç është bërë një shqetësim i madh publik, i denoncuar po kështu edhe nga mediat tjera, siç është Zëri i Amerikës. I vetvritet dhe shoferi me dy plumba, me 17.000 euro orë në dorë, që është janë mbyllet. Në aferin e Fatmir Xhafaj, duhet ishe marri pandehur Edi Ramën, i cili ka diskut, ka shpalu para 4 muajsh ekspertizën e video përgjibit. Dhe pas qaj e ka fshehur. E ka fshehur për një arsye thjesht, Edi Rama ka konsumuar veprat penale të shpërdorimit detyrës dhe të pengimit drejtësisë. Dhe sot e kësa dite nuk i thotë shqiptarve ku e bëri ekspertizën, që ofse e onë Sorrel. Por natyrisht, gjitha këto ndodhin, sepse ne jemi në kushtet e një grushti shteti, ku ai kontrollon prokurorin, gjykata kushtetuese ka pushuar se ekzistuari, gjykata e lartë ka pushuar se ekzistuari, policia, ku nuk shoqëron banditët, si eskort, jo ti shoqëron komisariate, struket para krimit që po bën kërdin, në për rrugët dhe sheshit e qyteteve dhe fshatave tona. Kemi Taulant Balla, Toyota Yarisin. Edhe këtu prokuroria nuk vepron. Nuk vepron. Madje vepron për dekonspirim në vend që të vepoj për arrestimin e Taulant Ballës. Sileni. Sileni këtu për kesën këtu deponojnë për dekonspirim. E ta merë një vesh se qëfar do të thotë mos bindje civile. Prokuroria e korruptuar, e shantazhuar, e blerë dhe e shitur. Do të kishtë hapur hetimet prekosh, i ka gjitha faktet, e përfshirës Taulant Ballës, dhe jo vetëm ati, me bacën, e Toyota Yarisit. Prokuroria e korruptuar, e shantazhuar, e blerë, shërbëtore e mjere Edi Ramës, dhe Taulant Ballës, i cili po kështu publikisht ka pranuar miqësinë me një dënuar të bandës më famkeqe të Shqipërisë, bandës Lushnjës, i cili falë kësaj miqësie ka përfituar tendera në kundërshtim me ligjin, falë kësaj miqësie ka përfunduar leje dhe licenca në zonën e Taulant Ballës, dhe asgjë nuk ndodh. Taulant Balla del dhe na flet për ligjin, për vetingut për politikën. Na jep dhe mend si duhet bërë ligji vetingut për politikën. Zonë e Taulant Ballës. Arket Hyseni ka rëmbyer prona në jug. Asgjë nuk i ka ndodhur. Edhe ky bën leksione nga parlamenti dhe jashtë parlamentit. Arben Ametaj, ortak bizneset e incineratorëve me njerëz dënuar. Arket Hyseni ka rëmbyer prona në jug. Asgjë nuk i ka ndodhur. Edhe ky bën leksione duke bërë parlamenti dhe jashtë parlamentit. Arben Ametaj, ortak bizneset e incineratorëve me njerëz dënuar. Arket Hyseni ka rëmbyer prona në jug. Dia po pardje. Kamikazja e Edi Ramës në prokurorinë e përgjithshme. Dhe kamikazja Fatmir Xhafës në prokurorinë e krimeve të rënda. Po dje,
Në orët e vona, u lirua dhe Ermal Hoxha. Për sjelljet mirë, sigurisht. Për sjelljet mirë, sepse nuk nxori emrin e Olsi Ramës. Që është garantuesin emër të Edi Ramës i fabrikës së kokainës. Ndaj ka problemin e lepurit dhe të kapeles e Edi Ramës. Si shpëtuan kota do fjalë. Nuk kam mizë në kësull. Nuk kam mizë në kapele. Në fakt, edhe lepurit nuk e kanë kapele, e kanë barkë. Dhe të janë zjerin shqiptarët. Dje në zori Ermal Hoxhën nga Burgu, nuk Samir Tahirin, që u vërtetua, kemi jaht personal në shoqërin e 5 të tjerve, përfshirë rrës sotën, ka hyre ka dalë nga Malizin Itali, i e mbrojtje politike, Fatmir Gjafës po kështu pse, sepse është vetë i përfshirë në aferën kriminalet trafikut drogës, jo thjesht si arkitekti i shëndrimit Shqipërisë në prodhusin dhe eksportusin më të madhë të drogës në Europë, por dhe në aferën e kokainës në Xhibrak dhe në tjera kapitujt kokainës për mes të vllajt tij. Fatmir Gjafa dhe Samir Tahiri kanë provat e përfqirjes Olsi Ramës në fabrikën e kokainës në Xhibrak. Kjo është dosja me cilën mbajt peng Edi Rama. E mbajnë peng ish ministri dhe ministri brëndshëm, e mbajnë peng bandat kryesore të vendit që sot bëjnë ligjin nga Shkodra në Vlorë. E për të përfunduar pastaj, tek Alfred Peza, që nga gazetar u bë deputet, nga deputet shkoj për hetim për 1 milion dolar, tani u mbyll, tani do bëhet me siguri analist prapë në për studio, me gjithse Edi Rama, sa pa i promovoj si sekretar digitale, për qëfar e bërë. Këto pra janë, kjo është gjendja ku ndodhet vendi. Pa gjykata, prokurorit kapur nga Edi Rama, me policit në shtruar nga krimi, me politikanë të lidhur drejt për drejt me krimin. Në kuvend, në qeveri dhe kudo. Kjo situatë ka vënë pikpyetje stabilitetin e vendit. Zonat tëra Shqipërisë janë jashtë kontrollit policisë, e cila shkon atje si nuse për 12 orë dhe tërhiqet përsëri duke lënë territorin në duart e bandave dhe të banditëve. Natyrisht, opozita nuk ka as kapacitetet dhe as rolin të përballet drejt për drejt me banditët. Ky është roli i shtetit, kjo është detyrë e shtetit dhe e policisë. Por kjo nuk do të ndodhë sa kohë që policia dhe shteti drejtohen nga qeveritarë dhe ku vendar të lidhur drejt për drejt me krimin. Japrapse, përtej prioriteteve tjera absolute, ekonomike, shoqërore, qëndëtsis, darësimit, dramave të mëdha që vuajnë shqiptarët, prioritet mbi prioritetet mbetet çlirimi i qeverisjes nga krimi, çlirimi i Shqipërisë nga bashkëqeverisja me krimin. Sa kohë që kjo nuk ka për të ndodhur, asnjë përparim domethënës, asnjë zgjidhje nuk do të kenë shqiptarët, as për shkollat, dhe shkollimin e fëmijëve tyre, as për punësimin, as për shëndetësinë. Edi Rama ja ka dorëzuar qeverisjen banditëve dhe vetë merret nga mëngjesi deri në darkë me propagandë dhe me udhëtime luksi dhe qefi. Qeverisja nuk ka më. Për këtë arsye, sot Gramoz Ruçit i është drejtuar formalisht kërkesa të skeduloj ditën e premte në orën 13 në përputhje me rregullarin e kuvendit. Fiks 2 javë pas depozitimit të amendamenteve kushtetuese, kërkesa të mbledh Këshillin e Legjislacionit dhe Komisionin e Ligjeve për të nisur menjëherë procesin kushtetues të shqyrtimit dhe të miratimit të amendamenteve kushtetuese për vettingun e politikanëve. Si do bëhet ky vetting? Për 10 ditë Edi Rama dhe zëdhënësit e tij kanë këputur gënjeshta dhe broçkulla. Çfarë thonin në mëngjes, nuk thonin darkë. Dhe vetë, brenda 2 orëve, çfarë thanë fillim, nuk thanë fund. Tha ta fillojnë me vilën Surrel, pastaj tha jo, ta çojnë Venecia. Prandaj është vendit të rikthej edhe një herë në vëmendje piketat kryesore të vettingut për politikanët. E para, propozimi është fare i thjeshtë. Është i njëjti formulim ligjor si për gjyqtarët, prokurorët, policët, gardistët. Trajtim special për politikanët nuk do të ketë më. Në këtë vend do të marrë fund
praktika, ku çfarë vlen për policin e thjesht, nuk vlen për ministrin e brendshëm. Çfarë vlen për qytetarin e thjesht, nuk vlen për deputetin. Çfarë vlen për njeriu e thjesht, nuk vlen për ministrin, për politikanin. Parimi i Europës, ku duam të shkojmë, është të gjithë të barabartë para ligjit. Ajo që kemi propozuar është sankcionimi vettingut politik me të njëjtat norma, të njëjtat parime, si vettingu i gjyqtarëve dhe prokurorëve. Siç jeni njoftuar dje, edhe përmes përfaqësuesve të Partisë Demokratike në për studio, edhe përmes materialit filmik që botova në faqen time të Facebookut, ky do të jetë një proces i cili do të kaloj për mes 5 rregullave kryesore. E para, do të jetë një proces i pavarur dhe i palidhur me vettingun drejtësi. E dyta, do të jetë një model i thjeshtë i qartë, njësoj si modeli dekriminalizimit që nxori 333 zyrtarë nga parlamenti dhe nga zyrat e larta të shtetit. E treta, do të kryhet nga një strukturë profesionistësh të pavarur nga politika. E katërta, nuk do të jetë kur dhe kur se si një strukturë parlamentare, aq më pak një strukturë e përbërë nga përfaqësues partiak, sepse do të ishte tallse dhe absurde që politikanët që janë subjekt i vettingut të jenë po kështu zbatues të vettingut. E pesta, padyshim do të ketë mbikëqyrje ndërkombëtare. Për caktimin se çfarë është vettingu, çfarë është lidhja e politikanëve me krimin, e kemi në kushtetutë të ligjit dhe të ligjit vettingut për gjyqtarët dhe prokurorët. I njëjti definicion, vetëm zëvendësoni fjalën gjyqtar dhe prokuror me fjalën politikan, sipas kategorisë që kemi thënë aty, deputet, ministra, kryetar bashkisë dhe krer të institucioneve të larta të vendit. Procedurën, si do të arrihet të vërtetohet kjo, si do të identifikohen faktet, dhe si do të arrihet në konkluzion është apo s'është lidhur ky politikan me krimin, i keni po kështu në kushtetut dhe ligjin e vettingut. Modelin e keni të ngjashëm me modelin e ligjit të dekriminalizimit. Modeli më i qartë, më transparent, që ka dhënë rezultatet e veta, derisa Edi Rama e transformoi marrëdhënien midis krimit dhe politikës, duke mos kandiduar më personat me rekorde kriminale që ja ndalon ligjit dekriminalizimit, por duke futur këta të tjerët miqtë e kriminalëve dhe duke bërë qarkun e shkurtër midis politikanëve të korruptuar dhe grupeve kriminale. Pra, modeli do të jetë ngjashëm me modelin e ligjit dekriminalizimit, detyrë që ngarkohet disa institucioneve që në përmbushje të roleve të tyre të përcaktuara me ligj, plotësojnë dhe kontrollojnë njëra tjetrën. Vettingu i politikanëve as nuk e pengon, as nuk e ngadalson, s'ka asnjë lidhje me vettingun e drejtësisë, as me reformën e drejtësisë, as me hetimet që do të bëhen nga byroja e kombëtare e hetimeve apo spaku, s'kan asnjë lidhje, s'kan asgjë të përbashkët. Çdo gjë që dëgjohet apo thuhet në këtë drejtim është mashtrim dhe propagandë nga Edi Rama dhe zëdhënësit e tij. Spaku dhe byroja e hetimit kanë tjetër mandat. Nuk kanë mandat vettingun. Kanë mandat hetimin e politikanëve të korruptuar, hetimin e krimit të organizuar dhe dërgimin e tyre para drejtësisë. Janë dy gjëra të ndryshme. Vettingu i nxjerr nga institucionet. Spaku dhe BKH-ja i çojnë në burg. Në rastin e vettingut, barrën e provës e ka politikani, të provojë që nuk është i lidhur me krimin dhe të justifikojë burimin e pasurisë dhe lishmërinë e saj. Në rastin e hetimeve penale, natyrisht, sipas gjithë normave europiane, barra e provës është e organeve të akuzës që të provojnë para organeve drejtësisë akuzën që ngrenë. Në rastin e vettingut mund edhe mos provohet përfshirje drejt për drejt e politikanit në aktivitet kriminal, për sa kohë që provohet afërsia tij me kriminal, siç përdora citimin e Paolo Borsellinos, atëherë ai përjashtohet nga institucionet politike. Qofshin këto të zgjedhura apo të emëruara. Këtë se bëndot Spaku, as BKH-ja. Spaku dhe BKH-ja po nuk gjetën një qytetar në shkelje të ligjeve të vendit, kodit penal, nuk marrin dot asnjë mas ndajtia për saj. Ndërsa vettingu i largon nga vendimarrja politike,
i largon nga institucionet e vendit politikanët e lidhur me krimin. Këto janë pra piketat kryesore me cilat do të ecet përpara. Të premten, si pas regulores kuvendit, Gramoz Ruçi duhet të mbledh këshillin e regulores dhe të legislacionit dhe komisionin e ligjeve, më falni, komisionin e ligjeve dhe këshillin e legislacionit për të nisur pavones procedurën kushtetuse të amendimeve kushtetuse. Opozita ka përcaktuar të njëta definicione si në rastin e vetimit me gjyqtarët dhe prokurorët, alibia se ka nevoj për negociata ka rënë, i njëti ligj është votuar për gjyqtarët dhe prokurorët, nga Gjafa, Rama, Balla me shok, i njëti ligj të njëtat amendamente duhet t'i votojnë për veten e tyre dhe për gjithë politikanët javët e ardhshme. Një gjë është e sigurt, situata ku ne të pranojmë, të vazhdojmë procese, fasad, pseudo reforma, pseudo ligje, me politikanë të lidhur me krimin në kuvend, kjo nuk do të ndodhë. Opozita nuk do të jetë fasad e një qeverie që bashkëqeverisë me krimin. Prandaj, është emergjente të nisë një orë më parë procedura, është emergjencë për të ndarë krimin nga qeverisja, është emergjencë jo thjesht dhe vetëm politike, por është emergjencë për ata qytetarë nga Dobraçi, në Konispol, nga Velipoja, në Bilisht, në Kënet, në Shijak, që do të mbeten në tutel në krimit, sa kohë që krimi kanë tutel, qeverisjen dhe kryeministrin e vendit. Tani jam i hapur për pyetjet tuaja në lidhje me këtë temë, dhe për çdo temë tjetër, për absolutisht çdo temë tjetër, do t'ju jap shumë shpejt, brenda javës, në rastin të diskutojmë direkt. Zoti Basha, sa i besueshëm është procesi i vetingut politik, jo vetëm për publikun, por edhe për vetë Partinë Demokratike në kushtet kur opozita i ka atakuar dhe nuk i njeh institucionet kryesore që ngarkohen me ligj për dhënë informacion për politikanë. DSIK-n, ILDKP-n, Prokurorinë e Përgjithshme, Shikun, të gjithë institucionet e rëndësishme janë të atakuara nga Partia Demokratike. Qëllimi i vetingut është pikërisht që DSIK-ja, Shiku, Prokuroria e Përgjithshme, Kryeministria, Ministria e Brendshme mos kontrollohen nga krimi. Dhe vetë procesi i vetingut politik do të mundësoj që përmes nxjerrjes jashtë institucioneve politike të politikanëve të lidhur me krimin, këtyre institucioneve t'ju kthehet profesionalizmi dhe besueshmëria për t'u shërbyer njerëzve dhe për të zbatuar ligjin, jo për t'i shërbyer Edi Ramës, as Sajmir Tahirit, as Fatmir Xhafës, duke shtrembruar ligjin. Pra është fare thjesht. Procesi i vetingut është një proces që ndihmon në dhënien fund të kësaj gjendje grushti shteti, ku nuk ka gjykatë kushtetuese, nuk ka gjykatë lartë, ku prokuroria kontrollohet politikisht, ku policia është në tutelën e krimit dhe ku institucionet kryesore të ligjit zbatimit, përfshirë ato të informimit, siç është Shiku dhe DSIK-ja, janë ditë e natë në shërbim të Edi Ramës dhe politikanëve të tjerë të lidhur me krimin. Jam i qartë? Do të bësh ndiqje po? Është DSIK-ja dhe ILDKP-ja që do japin informacion për kryeministrin, zoti Bashi. Po. Në këto kushte, kush e kontrollon informacionin, sepse janë institucionet kryesore, ju ja takoni. Sa e besueshme është informacioni që jepet për deputet, për... Asnjë institucion, performanca të cilit, vjet në dyshim për shkak të lidhjeve kriminale apo presionit të rrisnis politike, nuk do të ketë rol vendimari në këtë proces. Ky nuk do të jetë proces fasad. Nuk do të ketë në këtë proces hapësirë nga institucionet kapura që t'i ofrojnë alibinë Edi Ramës. Nuk do t'a bëjnë varësit e Edi Ramës procesin e vetimit. Natyrisht, as varësit e opozitës nuk do t'a bëjnë. Ky do të jetë një, që t'jetë një proces i suksesshëm, do t'jetë i besueshëm. Që t'jetë i besueshëm, do të kryhet në mënyrë të tillë dhe nga instanca dhe faktor të tillë që gëzojnë besueshmërinë e plot dhe janë përtej çdo dyshimi sa i përket integritetit të tyre. Kush janë këto instanca? Do ta merrni vesh në kohën e duhur. Do ta merrni vesh në kohën e duhur. Po dyshim mos të keni
që ne do t'ja dorëzojmë vetimin e politikanëve, instancave dhe halkave të korruptuara apo të kapura politikisht. Që të kthehemi prapë tek rasti i Dvoranit. Siç shpëtoi Dvoranit, shpëtoi dhe Sajmir Tahiri dhe Fatmir Xhafa me shok. Kjo nuk ka për të ndodhur. Prandaj ju them që janë dy raste komplet të ndryshme. Vetingu në drejtësi ka treguar problematikën e vet të kapjes së sistemit. Procesi vetingut politik do të jetë i tillë që duke mësuar nga gabimet dhe pësimet e reformës në drejtësi, mos lër asnjë shteg juna, asnjë shteg për politikanët e lidhur me krimin dhe politikanët që nuk justifikojnë pasurinë. Zoti Basha, ju po kaq optimisti ishit edhe për çështjen e vettingut në drejtësi. Dhe kjo sipas opozitës ka dështuar. Çfarë bën që ju të besoni që do të ketë një proces të vërtetë të vettingut në politikë? Në fakt tani sa krahasimi duhet bërë me dekriminalizimin. Unë kam insistuar, ju dini fare mirë, për 6 muaj në radhë bashkë me grupin ton parlamentar bojkotuan kuvendin derisa u bindi i madh dhe i vogël brenda dhe jashtë Shqipërisë që rrugë tjetër përveç se dekriminalizimit nuk mund të kishte. Natyrisht mori kohë, Edi Rama e zvarriti procesin me të njëjtat argumente siç mundohet ta zvarrisë dhe sot, me të njëjtat argumente. Por në fund procesi çoi në largimin nga kuvendi, nga bashkitë, nga zyrat e shtetit të 333 pushtetarëve. Ajo që ka ndodhur është që pas kësaj Edi Rama e ka transformuar marrëdhënien e tij me krimin. Duke qenë që ligji për dekriminalizimin përbën një pengesë për cilë persona me rekorde kriminale, ka sjellë në kuvend dhe në qeveri dy kategori tjera të lidhjeve kriminale. Përfaqësues të drejtë për drejtë të grupeve kriminale, rasti tipik i Qyrbes, ushtar i bandës Emiliano Shullacit, dhe politikan karrierët Partisë Socialiste, të cilët janë vënë drejt për drejt në shërbim të bandave kriminale, Sajmir Tahiri, Taulant Balla, Fatmir Xhafa dhe vet Edi Rama, kryepengu i fabrikës kokainës së Xhibrakës. Pra, është fare e qartë dhe fare e thjeshtë. Ligji për vettingun e politikanëve bazohet në të njëjtin instrument. Si në fshatin i Vic është festuar 100 vjetori i shkollës. Të njëjtat norma dhe parime. Në zonën, kryetari i bashkisë Himarës Jorgo Goro ka thënë nga ligji i vettingut, i cili u kalua pa votat e opozitës dhe që çoi spari në kapjen e komisionerëve të vettingut, dy prej cilëve të paktën janë demaskuar publikisht, njëra e lidhur me krimin organizuar dhe varëse politike Edi Ramës dhe Engjëlla Gaçit, dhe tjetëri falsifikator diplomash, dhe sigurisht, kur kap komisionerit e vettingut, vetë komisioni vettingut, qonë në rezultatit tila si Ardian Dvorani, apo Dritan Halunaj, për të marrë dy shembuj tipik të korruptimit vettingut. Prandaj, bazuar mbi këto mësime dhe pësime, ligji për vettingun e politikanëve nuk do të lejojë asnjë hapësirë për kapje politike të procesit, që do të qonte në daljen e peshqve të mëdhej nga rrjeta, për të përdorur metaforën e dashur me cilën na janë bërë veshët daulle për dy vite në radhë. Mekanizmat që do të bëjnë vettingun. Kush janë mekanizmi, kush është më saktë mekanizmi që do bëjë vettingun e politikanëve? Ju thoni që nuk do e bëj politika, po kush do e bëj? Besoj që ka ardhur koha ta mësojmë gjithë edhe publikisht. Ju thoni që do të ketë mbikëqyrje ndërkombëtare, por ende ne nuk e dimë të paktën në dokumentet që keni parashtruar se kush janë këta ndërkombëtar. Besoj që duhet ta mësojmë, me që jemi një javë dhe nga diskutimi në absolutisht kuvend. Gjithashtu duam të dimë dhe kush janë struktura profesionistët e pavarur që do të bëhen pjesë e strukturave të vettingut. Partia Demokratike dhe opozita ka një plan të detajuar për të përmbushur 5 kushtet që unë ju parashtova këtu, 5 rregullat mbi të cilat do të kryhet vettingu. Ju e mbani mend fare mirë reformën drejtësie apo jo? E mbani mend që njëherë pati ndryshime dhe pastaj u kaluan në ligje. Kështu? E para dhe kryesorja për vettingun në politik është shprehja e vullnetit politik përmes ndryshimeve kushtetuese. Kjo është ora kur palët duhet shprehen qartë para institucioneve, pra në kuvend
dhe para shqiptarëve janë pro apo kundër vetingut në politik. Nëse janë pro vetingut në politik, atëherë duhet votojnë amendamentet kushtetuese që janë fjalë për fjalë të njëjta me vetingun e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Ky është diskutimi sot. Dhe çdo përhumbje në detajet se si do të zbatohen pesë parimet e qarta kristal, nuk bën gjë tjetër veç se jep alibi Edi Ramës për të vazhduar të bëjë atë që bëri për dekriminalizimin, për ta zvarritur, për ta vonuar, për ta turbulluar me qëllim që t'i shpëtojnë vetingut në politikë. Ne nuk do t'a lejojmë të. Dhe respekt kësaj, unë nuk do t'a lejoj. Që asnjë lloj diskutimi sa ka mund në dorë të kapet, të merret peng nga diskutime teknike, të cilat natyrisht do të bëhen pasi të jetë shprehur vullneti politik. Rrugën e kemi përcaktuar qartë. Përcaktimin e vetingut e keni në kushtetut. Procedurën si identifikohen faktet dhe si arrijet në konkluzion e keni në kushtetut dhe ligjin e vetingut, modelin e keni në ligjin e dekriminalizimit. Pra, këto janë parimet dhe për gjithçka tjetër që ka të bëjë me zbatimin e plot të vetingut politik, ne do të paraqesim detajet dhe do t'i çojmë ato për miratim kuvent. Por jo para se Edi Rama dhe të tit të janë shprehur qartë para shqiptarëve, jo më me fjalë, jo më me batuta apo me pralla, por me votë. Janë pro apo kundër vetingut në politikë. Ditën e premte duhet mblidhet seanca e Këshillit të Legjislacionit dhe Komisionit të Ligjeve. Brenda një periudhe kohore 3 javë nga ai moment, apo java e ardhshme është java e përgatitjes, 3 javë nga ai moment, propozimi duhet të jetë në sallën e kuvendit. Momentin që kemi një vot pro, një konsensus politik për vetingun politik, atëherë do të procedojmë hap pas hapi, siç është proceduar dhe në rastet e mëparshme, siç thash duke mësuar nga gabimet dhe pësimet dhe duke siguruar që rrjeta e vetingut politik mos lër as peshq, as balena t'i shpëtojnë kësaj rrjete. Se kjo nuk ndodh, a do ta dëgjoni këshillin e ish kryeministrit zotit Berisha për të mos hyrë, me thënë hyrja e opozitës në zgjedhje, është asgjësim për opozitën me kryeministrin Edi Ramën? Ka një vendimarrje të tillë? Siç u thash, ne sot do të mbetemi te çështja e vetingut. Dhe një gjë është e sigurt që kjo do të ndodhë. Në një mënyrë, apo një mënyrë tjetër, kjo do të ndodhë. Një gjë është e sigurt, Shqipëria nuk mund të qeveriset parlament nga ballët, nga çyrbet me shok, nuk mund të qeveriset nga tahirët, nga xhafët, nga kryeministër i lidhur me krimin. Kjo nuk mund të ndodhë. Ne kemi paraqitur këtë propozim politik, që është detyra e opozitës, këtë alternativë, që është detyra jonë, i kemi dhënë formën ligjore të amendamenteve kushtetuese. Tani është rradha të pyesni Edi Ramën. Do ta votoj, dhe nëse jo, pse nuk do ta votoj? Pastaj është rradha jonë t'ju themi se çfarë opsionesh kemi dhe çfarë rrugë do të ndjekim. Po një gjë është e sigurt, Shqipëria do të çlirohet nga bashkëqeverisja me krimin. Detyra jonë është ta bëjmë këtë sa më shpejt dhe me një faturë sa më të vogël për qytetarët shqiptarë. Por çdo orë që kalon, kjo faturë rritet dhe opsionet për të arritur këtë ngushtohen. Sot po flasim për opsionin kushtetues. Ndaj, duke qenë të qartë për qëndrimin tonë sot, detyra juaj, që ju e dini më mirë se sa t'ju a themun, është kuptoni se çfarë do të bëjnë ata që e kanë dorë ta bllokojnë. Do ta bllokojnë vetingun politik apo do ta votojnë vetingun politik, i cili është fjalë për fjalë i njëjti instrument siç është parashikuar në kushtetut për vetingun e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Zoti Rama ka propozuar të drejtojnë Komisionin e Venecias. Pse nuk prisni Komisionin e Venecias dhe përgjigjen e tyre siç ka propozuar dhe kryeministri? Pyetja është shumë e mirë. Jam i sigurt gjithë secili prej jush e ka përgjigjen. Po, apo jo. E dini përgjigjen, ju pse nuk presim dhe pse ky është mashtrim? Jo, t'ju a themun. Ja themi qytetarëve sepse propaganda është propagandë. Po bëri shumë mirë që bëri këtë pyetje. Ju e dini sepse. Kjo është një tjetër mashtrim. Ky tekst ka shkuar në Venecia. Venecia ka aprovuar për gjyqtarët dhe prokurorët. Pastaj pa pyetur Venecian fare e kanë bërë për policët dhe gardistët.
tani që vjen puna tek politikanët, tani duhet ta çojnë prapë në Venecië. Pra, e gjitha kjo është një alibi për të zvarritur procesin. Hapini arkivat e 2014-2015-s, do të shikoni të njëjtën gjë bën me dekriminalizimin. Të njëjtën gjë. Hapni arkivin e para 2 muajve, ligjin special Rama Fusha, që e kaluan me procedurë për shpejtuar. E mbani mend kur tha dikush ta çojmë Venecia dhe u çua Toyota Yaris, tha ta kalojmë një herë pastaj ta çojmë në Venecia? Habiti dhe Gramoz Ruçi, ministrin e fundit brendshëm të komunizmit, e habiti dhe të. Edhe parimet e Gramoz Ruçit u shokuan nga ideja që ta kalojmë me shpejtësi ligjin Rama Fusha dhe pasi ta kalojmë ta çojmë Venecia, ndërsa ligjin për vetingun e politikanëve ta çojmë Venecia. Jo, jo. Ky ligj ka qenë Venecia. Ka qenë për gjyqtarët dhe prokurorët. Norma është pranuar për gjyqtarët dhe prokurorët, norma është zbatuar për policët dhe gardistët, e njëta normë do të zbatohet edhe për politikanët. Ne nuk pranojmë të tërhiqemi zvarr. Prandaj, edhe një herë po ju them që ne jemi në rolin ton politik. Kemi propozuar një zgjidhje e cila do të bëjë të mundur largimin e politikanëve të lidhur me krimin nga institucionet. Nëse pala tjetër e bllokon këtë iniciativë, padyshim që ne nuk mund dhe nuk do ta pranojmë këtë situatë, nuk do ta pranojmë këtë gjendje, do të hedhim hapat e tjerë. Secila do të vjen këto hapa, padyshim të parët që do t'i merrni vesh janë ju dhe përmes jush edhe qytetarët. Por sot nuk është dita diskutojmë këtë. Sot është dita t'i ktheni kamerat dhe mikrofonët nga ata që po e bllokojnë këtë proces dhe t'i pyesni, do ta bllokoni apo do ta votoni vettingun politik? Dhe të siguroni transparencë totale publike për hapat që duhen hedhur, duke filluar nga e premtja, ora 13:00, që është afati sipas rregullores për të mbledhur Komisionin e Ligjeve dhe Këshillin e Legjislacionit në një mbledhje të përbashkët. Zoti Basha, ju thatë që Zoti Basha ju deklaruat që vettingu i politikanëve do të ketë të njëjtin standard si vettingu i gjyqtarëve dhe prokurorëve. Në një 33 ligjit vettingu, standardit e kontrollit figurës, pika 4a, subjekti i rivlerësimit është fotografuar ose kur një dëshmitar përshkruhet në një takim me një person të përfshirë në krimin organizuar. Kjo pikë mund të vlejë për gjyqtarin e prokurorit, nuk vlen për politikanin i cili për shkak të specifikës së profesionit takon shumë njerëz edhe fajnë. Ju kërkoni që ligjit jetë kaq i ashpër, apo ne kur të kemi një përkufizim për kontaktin e papërshtatshëm për politikanin, do ta kemi më specifik. Përcaktimi kushtetues do të jetë i njëjti. Përcaktimet ligjore kanë për qëllim jo të ndërtojnë mekanizmat pazbatueshëm, as të bëjnë show dhe shfaqje, por të garantojnë që në parlament dhe në qeveri mos të kemi politikanë të cilët bashkëqeverisin me bandat. Rasti Sajmir Tahirit, rasti Fatmir Xhafës, vetë rasti i Edi Ramës, tregojnë qartë se këta njerëz nuk thjesht fotografohen me kriminel në përdasma, në përgostira. Këta bashkëqeverisin me krimin. Sajmir Tahiri bashkëqeverisin me Habilet. Fatmir Xhafa bashkëqeverisin me bandën Agron Xhafës dhe ortakëve të tij. Edi Rama nuk qeveris sot dhe ja ka dorëzuar qeverisin bandave, sepse e mbajnë peng bandat për shkak të përfshirjes së tij dhe vllajt të tij në fabrikën e kokainës. Këto nuk janë fotografi dasmash. Këto janë probleme reale të vërteta që kanë çuar në paralizën e institucioneve, kapjen e institucioneve, kanë çuar në qeverisjen e lagjeve, qyteteve nga bandat kriminale, kanë çuar në shkatërimin total të moralit dhe të funksionimit të policisë shtetit, kanë çuar në kapjen e ekonomisë, që pastron paratë e pista të drogës e të krimit me Lojë Rafati, me ndërtime, me BPP, me koncesione. Korrupsioni në drejtësi është zgjatim dhe prodhim i korrupsionit politik. Është korrupsioni politikanëve të lartë që lindi nevojën për një drejtësi të korruptuar që i mbronte ata dhe nuk i ndëshkonte para ligjit. Prandaj mos ket askush asnjë fije dyshimi. Vettingu dhe standardet e vettingut të politikanëve ka një qëllim: të flakim, për të përdorur fjalët e Paolo Borsellinos, estramettere, të flakim estramettere. Ti flakin nga institucionet politikanët që bashkëpunojnë me krimin dhe që shoqërohen me krimin. Sepse Venecia është shprehur një herë për këtë.
Faleminderit Vlora, përshëndetje. E dashur, shprehu këtë dhe nuk kanë kohë banorët e Dobraçit të presin Venecian, që të shprehet prapë për diçka për cilën është shprehur. Besoj që kjo është e qartë. Shqiptarët nuk kanë kohë të presin që Venecia të shprehet për diçka për cilën është shprehur 4 herë. Nuk ka shqiptar të bindet se duhet të shkojë prapë Tirana në Venecia për të pyetur gjyqtarët. Dakord, prokurorët dakord, policët dakord, a mund të bëjmë vetting edhe për politikanët? Se kjo nuk është asgjë tjetër përveç se të blejmë kohë për bandat dhe krimin e organizuar. Kjo do të thotë, më fal, në rrafshin praktik, kjo do të thotë të kesh më shumë bandit që të bijnë me automatik shtëpive të kolegëve tu. Dhe ne nuk kemi kohë të presim për këtë. Prandaj, o do të zgjidhet kështu në këto parametra, ose ndryshe, opozitës e qytetarëve i lind detyra përpunojnë opsionet e tjera. Do ta kushtozoj dekriminalizimin vettingun politik edhe pranin tuaj në parlament? Ne do të bëjmë detyrat tona sa i përket këtij procesi. Ajo që ka rëndësi nuk është se çfarë do bëjmë e si do e bëjmë në parlament. Rëndësi ka do të votohet apo jo vettingu për politikanët nga Edi Rama dhe deputetët e tij. Në qoftë se do të votohet, kjo hap një mundësi për të institucionalizuar për të institucionalizuar objektivin tonë kryesor që është ndarja politikës me krimin. Në qoftë se jo, atëherë ne nuk kemi pse të gënjejmë as veten tonë, as shqiptarët, e t'ju themi, dhe as miqtë tanë ndërkombëtar, dhe as të pranojmë që të gënjehen ata, dhe pastaj pas të gënjehen, dhe ata para kamerave, e të na flasin për vazhdimsinë e reformave, po t'ju themi ky është një vend ku ka një grush shteti kushtetues, pa gjykata, pa prokurori, pa polici, dhe ku kontrolli i territorit dhe i ekonomisë është në duart e krimit. Dhe ku ata që ja kanë dhënë këtë kontroll krimit, refuzojnë që në mënyrë ligjore dhe kushtetuese, me të njëjtat standarde që bëhet vettingu për gjyqtarët dhe prokurorët, ti nështrohen vettingun për veten e tyre. Kjo pra është rruga në cilën do të ecim. Nuk ka asnjë dilemë, nuk ka asnjë paqartësi. Ndërsa pa durimit për të kaluar tek hapat e tjerë, do t'ju përgjigjem me një kërkesë dhe një lutje, që pas e keni marrë të plotë dhe të qartë qëndrimin tonë, mos ta lini një pikë pyetje qëndrimin e palës tjetër. Qëndrimi palës tjetër, për vettingun politik, do tjetë edhe shkaku apo arsyetimi i hapave tjerë të cilët opozita është detyruar të hedhë. Kisha një pyetje tjetër. Përse nuk i ndihmua dje qytetarët kuks janë të mobilizohen në protestë kundër tarifës së rrugës së kombit, në një kohë që jemi koshient që policia ka ushtruar presion. Paktën kështu ka deklaruar opozita dhe qytetarët e bashkisë së Kuksit që ka ushtruar presion kundrejt tyre për të ndaluar çdo tentativë për protestë, në një kohë që ju edhe qytetarët janë për tarifë zero. Po qendrimi im politik është i qartë. E përsërita dy ditë para. Jo, më vjen keq. Tani, do bëjmë debat apo do bëni pyetje? Se në qoftë se do bëni debat, atëherë jo në raport me ju, por raport me televizionin që përfaqësoni kam shumë për të thënë. Është televizion tërësisht në shërbim të qeverisë. Jeni Top Channel apo jo? A shekulli. Mirë. Mirë, shekulli, dakor. Shekulli, dakor. Keni një të përbashkët me Top Channel sa i përket drejtimit dhe pronësisë. Jeni të dy në kaçorelat e Edi Ramës, po nesi. Nuk është e vërtetë kjo që thoni. Ne kemi një qendrim të qartë. E qartë. Se kam për ju. Shqetësimi i qytetarëve ka marrë një përgjigje të qartë nga Partia Demokratike. Ne nuk e njohim atë koncesion dhe do ta anullojmë marrëdhënien tonë pushtet. Ne do ta hetojmë atë plotësisht. Ne i bëjmë thirrje qytetarëve të ngrihen dhe të rezistojnë me gjitha format e mënyra. Dje, sot, nesër, pas nesër dhe natyrisht jemi aty për të mbështetur siç i mbështetëm edhe herën e parë. Por opozita nuk ka as reparte ushtarake, as kamiona ushtarak. Opozita ka mesazhin, ka të vërtetën, ka alternativën. Dhe këto treja i ka shpalosur në mënyrë të qartë gjatë gjithë këtyre kohëve, sa i përket koncesionit korruptiv të rrugës kombit, sa i përket koncesioneve tjera korruptive dhe gjithçka e tjetër. Dhe në vijim të qendrimeve tona, siç u kam njoftuar në ngushtë, shumë shpejt do të publikojmë edhe platformën tonë për vettingun e koncesioneve dhe PPP-ve, ku do të përfshihet enti publik
dhe enti privat që është i përfshirë në marrjen dhe zhvatin e pasurive publike. Pra nuk ka asnjë paqartësi këtu, përveç ata që duan të jenë paqartë. Atyre u them të qartësohen. Erneta Shevroja, Report Televizion. Një pyetje kisha për diskutimin që do bëhet ditën e sotme në Komisionin e Veprimtarive Pëlluese të Ligjit për Teatrin. A do jetë opozita në komision dhe në seancë plenare ditën e njëjtë? Do kemi një mbledhje grupi për të vendosur për këtë çështje, dhe do të njoftoheni shumë shpejt. Siç u thash, ne sot ta mbajmë në çështjen e vetingut dhe ju respektoj shumë, po edhe ju duhet të respektoni fokusin që kemi vendosur sot. Më falni një sekondë. Ne ja ndodhen dy deputetë tanë, Agron Shehaj dhe Nada Meçorapja, të cilët po mbledhin informacion mbi dhunën e ushtruar atje. Siç e dini, sapo ka nisur ngjarja, ne do të mbledhim informacionin plot, do të hedhim gjithë hapat që na takojnë si opozitë në mbështetjet e qytetarëve dhe kundër dhunës barbare të Edi Ramës që sipas informacioneve paraprake bëhet për qëllime korruptive, për të hapur rrugë ndërtimeve korruptive. Tani ju lutem edhe një herë, me gjithë tolerancën që u bëra, që s'duhet ju a kisha bërë. Nëse keni pyetje tjera për çështjen e vetingut, jam në dispozicionin tuaj tani. Për të tjerat do jem në dispozicionin tuaj brenda disa ditëve. Zoti Basha, do të ket vetingu, do të përfshi vetingu lidhjen e politikanëve me biznesmenët? Politikanët e lidhur me krimin dhe justifikimi i lishmërisë së pasurisë tyre sipas kritereve të përcaktuara qartë edhe në parimet e vetingut për gjyqtarët dhe prokurorët janë dy piketat kryesore të vetingut për politikanët. Pra, ju ftoj dhe ju nxis të lexoni dokumentet që ju kemi shpërndarë. Të ndjeni fare të qartë, nuk ka asnjë paqartësi. Njëherë tek mekanizmi që do bëj vetingu në politikë. Ju keni përkrah dy ligjvendës mjaft mirë të Partisë Demokratike që shpeshherë përdorin edhe një shprehje, nëse mund t'ia citoj, djalli fshihet pas detajeve. Kush është djalli që fshihet pas detajit të propozimit të Partisë Demokratike? Mm-hmm. E pse po e mbani sekret, kur gati në tonë kërcënuese, ju i kujtoni zotit krye parlamentar edhe rregulloren e kuvendit që ka një javë kohë për të diskutuar nismën e Partisë Demokratike. Djalli nuk fshihet në detaje, djalli është në kuvend. Djalli është në qeveri, djalli është në Dobraç, djalli është para shtëpisë kolegës tuaj kur i ran me automatik. Djalli po ju merr jetën shqiptarëve nga mëngjesi deri në darkë. Dhe kjo për arsye se Edi Rama ka bërë pakt me krimin. Fakti që unë insistoj në zgjidhje institucionale do thotë që unë jam i barabart me Edi Ramën. Dhe nuk jap as Edi Ramës, as shërbëtorëve të Edi Ramës në Top Channel, dhe jo ty, se gazetari me shumë integritet, po shërbëtorëve të Edi Ramës në Top Channel, nuk jap kënaqësinë të glendisen në detaje pa fund, kur duhet merren me një çështje, do ta votoj apo jo vetingun politik. Nëse nuk e voton vetingun politik, atëherë leta dinë gjithë shqiptarët dhe bota mbar që nuk ka më asnjë rekurs institucional dhe asnjë mënyrë tjetër për të përballur me krimin në mënyrë politike dhe institucionale. Dhe pasojat do të diskutojmë pastaj bashkë me shqiptarët për të dhënë përgjigjen përfundimtare. Faleminderit.